Mirë, rikthehemi tashmë në pjesën e fundit të programit për të folur për një temë që në fakt her pas here duhet diskutuar dhe duhet rikujtuar sepse janë disa le të themi detaje dhe disa procese të jetës të cilat paktën për ne femrat janë shumë të rëndësishme dhe duhen ndjekur më së miri. Do flasim për prekoncepcionin, e cila është përgatitja para shtatzanisë më saktë, që duhet të bërë nëse ne kemi në plan për të krijuar një familje apo jo. Paska se në shumicat e rasteve ne na ndodh që mbetemi shtatzën, pa dashje, në mënyrë surprizuese, e mbajmë, pra vendosim që ta kemi në jetën tonë, ama nuk e dim që kjo gjëja mbase her pas here mund të shkaktoj dhe disa problematika apo për fat të keq edhe aborte, vetëm nga fakti sepse ne nuk kemi bërë kontrollet e duhura, nuk kemi marrë le të themi këshillat e duhur nga ginekologët, dhe automatikisht pasaj shkaktohen dhe këto gjëra. Kështu që ne do të flasim me ginekologen ton, Eglantina Dema. Eglantina, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, doktoresa. Kënaqësi që të kemi në studio, sepse herët e fundit e kemi pasur edhe në lidhje Skype. Ato i thash dje, shushur i thash mbarove trajnime, konferenca dhe na erdhe Shqipëri që kemi mundësi të flasim ballë për ballë. Por gjithsesi janë të vlefshme të gjitha ato që ti bën. Se gjithë kontributin e sjell në Shqipëri. Edhe nëpërmjet Skype. Tani flasim pak për prekoncepcionin. Çfarë është? Okej. Kjo është nga temat për mua shumë të rëndësishme dhe shumë të ndjeshme, edhe për impaktin që ka në gjithë jetën tonë edhe në shoqërinë tonë. Normalisht, unë kam shumë kënaqësi kur një çift apo një paciente vjen për një konsult prekoncepcionale. Sepse aty ti ke mundësi që të bësh gjithë shpjegimet e duhura për parandalimet edhe për të filluar një shtatzani në kushtet më të mira të mundshme. Sa është përqindja e këtyre çifteve që vinë pa ndodhur shtatzania? Kjo fatkeqësisht është e pakët. Numërohen me gishtat e verës dorë? Por ka filluar fatmirësisht edhe nëpërmjet këtyre bisedave që ne bëjmë, mbase duket sikur nuk ka ndikim, por sigurisht në afatgjat ka ndikim shumë të madh, edhe kjo shikohet mbas shumë kohësh. Dhe kështu që unë mendoj që ne duhet vazhdojmë të flasim këto tema të rëndësishme në biseda të tilla në televizive, dhe në mënyrë pak më të thjeshtë, me një komunikim më të thjeshtë. Pse ndodh kjo doktoresha? Pra pse nuk vinë të bëjnë partnerët, konkretisht duhet të vitë besoj edhe partnerët për të bërë kontrollet, jo vetëm femrat, për të konsultuar me një ginekolog para se të mbeten shtatzën, pra kur e ka në plan për të sjell një fëmijë, mbase nga frika se mos i del ndonjë problematik ose mos marrin vesh lajme të cilat nuk duan t'i dëgjojnë, apo mos informimi thjesht në mënyrë natyrale, po ngelëm. Unë mendoj se mungesa e informacionit është një nga faktorët më të rëndësishme, po pastaj sigurisht edhe faktorë të tjerë. Dhe unë dua ta shpjegoj në mënyrë të thjeshtë, ajo që na ndodh për ditë është absolutisht ashtu siç ti e the, që kur ngelin shtatzan paraqiten tek ne me atë dëshirën e madhe për të filluar ekzaminimet, edhe sigurisht pastaj në momentin që ato vërtetojnë shtatzanin janë shumë të interesuara për të ditur me detaje të gjitha këshillat edhe të gjitha analizat e protokollit. Problem edhe mungesa e planifikimit familjar në Shqipëri që nuk e kemi fort kulturë këtë gjë. Patjetër, janë të gjitha faktorët bashkë dhe është më tepër tek çështja e kulturës dhe prandaj ne me këtë edukimin e vazhdueshëm shpresojmë që të ndikojmë pozitivisht që numri i çifteve apo i pacienteve që vinë për konsultat prekoncepcionale të jetë më i madh. Çfarë përfshin një konsult përpara një shtatzanie, përpara se të vendosin për një shtatzani? Çfarë përfshin? Duhet patjetër që të bëj analiza? Një kontroll i rregullt ekografik fillohet që këtu për të ditur si është sistemi riprodhues, duke filluar me uterusin, mitrën, aty ku implantohet embrioni, për të parë nëse ka problematika apo malformacione të uterusit, sepse unë vazhdimisht e përdor si shprehje, asnjëri nga ne nuk është imun ndaj sëmundjeve. Sigurisht moshat e reja
normalisht mendojnë se nuk kanë asnjë problematik shëndetësore dhe aq informacion kanë dhe kur ti pyet duke marrë atë anamnezën e rëndësishme që për mua është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe madje është pjesa më e rëndësishme e gjithë ekzaminimit mjekësor, sepse na jep informacione shumë të rëndësishme. Por çdo paciente që vjen, sidomos mosha riprodhuese që janë moshat e reja, nëse ti i pyet nëse kanë patur ndonjë problematik shëndetësore, ato do të thonë direkt që jam e shëndetshme, nuk kam asnjë smundje, nuk kam asnjë lloj problematike. Madje thonë dhe me krenari që nuk kam qenë kurrë te ginekologu dhe të shohësh një vajzë që vjen me shtatzëni. Unë dua ta nis me një rast konkret. Para disa ditësh kam pas një rast që ishte moshë e re, 23 vjeçe, dhe sigurisht me gjithë atë pozitivitetin e çiftit, ishin njerëz shumë pozitiv që e rezatonin që në hyrje në derën, po. Dhe sigurisht shumë të gëzuar për shtatzanin e parë që kishin dhe me gjithë dëshirën e madhe për të dëgjuar me detaje gjithë shpjegimet. Sigurisht në atë moment që të paraqitet ti do bësh maksimumin, po ti nuk e kthen dot kohën mbrapsht. Dhe vërtetohet shtatzania nëpërmjet ekografisë, në rastin konkret edhe rafjet e zemrës së bebit, dhe kur ti e pyet pacientja me shumë të drejtë, sepse një 23 vjeçare e ndjen veten shumë të shëndetshme dhe me gjithë energjinë maskohen edhe problematikat shëndetësore që mund të ketë. Dhe unë i shpjegoj me detaje të gjithë analizat e protokollit të shtatzanisë dhe kur dolën përgjigjet, sigurisht nuk isha më kaq e buzëqeshur sa herën e parë, pavarësisht se ti përpiqesh ti mbash për vete dhe mos ta transmetosh këtë lloj emocioni, po përpiqesh ti shpjegosh në mënyrë këshillash. Dhe është gati e pabesueshme që në të njëjtin person mblidhen disa problematika bashk. Fillojmë me analizën e gjakut dhe doli anemi. Dhe unë i kërkoj gjithmonë edhe elektroforezën me patjetër, të paktën një herë në jetë duhet bërë dhe duhet bërë që në fillim që ti ta dish për gjithë jetën. Dhe tani duke qenë se është sëmundja e trashëguar mesdhetare që thuhet ndryshe talasemia. Dhe pacientja deri diku, do me thënë, ma lehtësoi komunikimin, sepse mbas edhe informacione duke u futur në Google, në internet, në gjithë këtë aksesin, kishin lexuar më përpara dhe kur erdhën me përgjigjet e analizës, kishin marrë një lloj informacioni. Pra nuk ishte e papritur gjëja që unë do shikoja nga analizat që ato më sollën, por sigurisht nuk është kollaj, do me thënë, për një 23 vjeçare të shikoj që në analizën e vet ka një smundje të trashëguar, që në rastin konkret është recesive, është e fshehur. Por besoj e keni dëgjuar që edhe profesorat tanë të hematologjisë në botë, po edhe në Shqipëri kanë filluar të japin si informacion për kulturën tonë duke të çuditshme edhe për mua si mjeke, por sigurisht në anë profesionale shumë e rëndësishme të dihet që një grua, vajzë që është bartëse e talasemis, duhet patjetër dhe partneri të bëj elektroforezën e hemoglobinës, sepse nëse dhe partneri është bartës i talasemis, atëhere ka probabilitet që fëmia të jetë me talasemi major. Dhe nëse bartësit nuk kanë problematika, dhe janë ato rastet që marrin transfuzione gjaku të vazhdueshme gjatë gjithë jetës. Po nuk është kollaj. Po në shtatzani ndikon? Në shtatzani, nuk për pjesën e talasemis, nuk është se duhet mbajtur në ndjekje të rregullt, por problematika më e madhe është kjo, sepse sot thuhet që përpara se çiftet të martohen, sidomos ato që janë bartës të talasemis, thash, është gati e vështirë për ne për ta kuptuar dhe për ta pranuar si shoqëri, por thuhet që para se të lidhen në martesë, duhet t'i bëjnë këto analiza, sepse probabiliteti për të pasur pasardhës me talasemi major është i madh dhe nuk mendoj, po patjetër, pra të dy partnerët recesiv, pra bartës dhe pa të formën majore, fëmia mund të dali me formën e talasemis major dhe pastaj ne i dim gjithë problematikat që shfaqen në çift kur ka sfida të kësaj natyre, se nuk besoj që ka ndonjë njeri që mund ta kaloj lehtë kur ka një fëmijë që duhet të jetë me transfuzione
gjaku të vazhdueshme. Aq më tepër kur të shkon ndërmend që mund ta kishësh mangur gjithë këtë me një analizë. Eksakt. Pastaj futet edhe pjesa sociale etike, sepse edhe kur ti di këto, do të thënë janë vendime të vështira, sepse një çift që janë të konsoliduar dhe kur merr vesh që janë me është e vështirë, pastaj e kanë të pamundur për të krijuar një familje. Thuhet që duhet marrin vendime bazuar edhe në këto. Pak e vështirë. Doktoresha, po tek le të themi, si në rastin e vajzës që kishte Po, vajza kishte disa problematika. Si ndikon kjo në shtatzanin? Sa e rrezikon kjo gjë shtatzanin e vajzës? Në rastin konkret, analizat pas si ka mbetur shtatzan. Rasti konkret doli që kishte edhe probleme me tiroiden. Analiza e tiroidës të SH-i unë e kërkoj gjithmonë, e kam në protokoll të vazhdueshëm, sepse analiza të SH është shumë e ndjeshme dhe na jep informacion shumë të mirë për hormonet e tiroides. Hormonet e tiroides janë shumë të rëndësishëm për gjithë mirëqenien tonë dhe janë akoma më shumë të rëndësishëm tek shtatzania, sepse në 3 mujorin e parë fetusi dhe embrioni furnizohen totalisht nga hormonet të 3 të 4 të nënës dhe pastaj e merr funksionin vetë tiroidja e fetusit. Dhe në këtë 3 mujorin e parë është shumë e rëndësishme, sepse nëse do kemi hormone të tiroides të mangëta, ndikon në neurozhvillim dhe në zhvillimin e trurit dhe kuptohen dhe komplikacionet. Si dhe mund të shkaktoj pastaj dhe aborte, dhe të gjitha këto aborte që ju dëgjoni, ka një arsye. Pavarësisht, patjetër që vin nga këto. Neve kur ndodh aborti nuk e vërtetojmë dot më mbrapa, por këto janë arsye shkencore të vërtetuara dhe nuk na kushton gjë që këtë analizën apo këto analizat, përderisa ne po i bëjmë kur jemi shtatzën dhe vimi bëjmë me shumë dëshirë, pse mos t'i bëjmë para se të ndodhi shtatzania dhe të planifikohet dhe të bëhen të gjitha, sepse nëse ne këto analiza i bëjmë më përpara, atëherë ne kemi mundësinë të bëjmë konsultë në rastin konkret të tiroides dhe të marrim dhe mjekimin e duhur, të normalizojmë të SH-in dhe shtatzania vazhdon e mbar dhe pa problematika. Sa rëndësi ka përdorimi i acidit folik përpara konceptimit të një shtatzanie? Është jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm dhe sugjerohet 3 muaj deri në 6 muaj sipas studimeve para se të ndodhi shtatzania. Dhe kur këto çifte të pakta që vinë në konsultat prekoncepcionale, për mua është kënaqësi shumë e madhe që dhe nuk lodhem kurrë duke dhënë këto shpjegime dhe këto këshilla përpara, sepse kur ti jep këshillat për parandalim, atëherë sigurisht është kënaqësi e madhe që ti i ke parandaluar gjërat. Kurse në rastin kur ti i ke dhënë këto ekzaminime dhe hasesh me këto përgjigje analizash, sigurisht që ti edhe ti përfshihesh emocionalisht, ndjehesh jo mirë se si do ja shpjegosh një paciente e kaq të re që ajo ka problem dhe me elektroforezën e hemoglobinës, pra shbartëse e talasemis, si do ja shpjegosh problemin e tiroides dhe sa mund të ketë ndikuar tek kjo shtatzania tani që ka ndodhur, dhe tjetër gjë janë dhe infeksionet shumë të rëndësishme, infeksionet urinare dhe infeksionet vaginale, sidomos infeksionet seksualisht të transmetueshme, ureaplazma dhe mikoplazma, akuzohen, sipas studimeve, si shkaktarët e aborteve, apo të lindjeve parakohe, apo edhe të infertilitetit. Kështu që nëse ti shikon në këto analiza infekcione... Flasim nëse janë të patrajtuara. Nëse janë të patrajtuara. Po, në rastin konkret ishin përgjigje analizash me infekcione. Prandaj thash, në të njëjtën paciente ishin grumbulluar të gjitha dhe ishte rasti mirë për ta diskutuar sepse i kishte të përmbledhura shumë gjëra. Dhe ti në këtë situatë je detyruar t'i thuash që ne do peshojmë riskjet dhe përfitimet.
Pra, nuk do e lësh gruan pa trajtuar, edhe pse meraku më i madh i gruas dhe i çiftit në përgjithësi është që doktoresha nuk ka problem, mos të marr unë mjekim se për mua nuk ka problem, mjafton bebi të jetë mirë. Po pra, po nëse nëna nuk është mirë, unë e kam shumë të rëndësishme shëndetin e nënës. Shëndeti i nënës është primar, edhe pse ne atë shtatzanin dhe atë bebin e duam kaq shumë, sepse është gjëja më e bukur, por shëndeti i nënës është parësor. Kështu që në këtë moment, kur ajo ka ardhur pasi ka ngelur shtatzan, ne jemi të detyruar t'i shpjegojmë që do japim mjekime antibiotik apo antimikotik që lejohen në shtatzani për ta trajtuar, por kuptohet nëse ti do japësh mjekime që janë më të lehta, sepse vetëm ato lejohen në shtatzani, kuptohet që infeksionin nuk e trajton dot ashtu siç duhet. Prandaj, nëse kjo pacientje vjen përpara se të nisi shtatzanin, atëherë ne kemi mundësi t'i trajtojmë këto infeksione vaginale dhe urinare, apo dhe infeksione të tjera, në mënyrën më të mirë të mundshme, dhe pastaj, mbasi të jetë shëruar nga gjithë këto problematika, është krejtësisht gjëja më e mirë që të nisi një shtatzani në mënyrë të shëndetshme. Një mit që unë kam dëgjuar, nuk se të vërteta janë, se ka shumë mite, që është nëse partnerët nuk dinë grupin e gjakut, pra nëse dy kanë të njëjtin grup gjaku dhe nuk e dinë, thonë që ka problematika në shtatzani, pra e kanë të vështirë të krijojnë një familje. Është e vërtet kjo? Kjo është mit. Grupet e gjakut janë ato që janë në gjithë botën dhe sigurisht se cili nga ne katër jemi këtu, kemi katër grupet e ndryshme të gjakut, nuk ka bazë shkencore të vërtetuar. Dy partnerët ka një grup gjakut të njëjtë? Jo, sepse këto janë grupet e gjakut, normalisht nuk... Me qenë se jemi të grupet e gjakut, doktoresha, ka ndonjë, le të themi, grup gjakut që është më i favorizuar për një shtatzani më të shëndetshme? Te grupet e gjakut, në fakt, unë dua të diskutoj sepse Krisa e nisi shumë mirë këtë pyetjen, kjo është pjesë e mitit, por ka dhe ca gjëra të vërteta nga mbrapa. Grupet e gjakut me rezusin, rezusi është shumë i rëndësishëm. Rezusi, kur nëna është rezus negativ, babaj duhet pozitiv. Dhe nëse babaj është pozitiv, atëhere duhet të jemi të kujdesshëm që të bëjmë titrin e imunizimit, sidomos nëse këto gra mund të kenë pasur aborte dhe kur janë rezus negativ, një abort i ndodhur imunizon nënën, gjithmonë nëse babaj është grup gjaku rezus pozitiv dhe krijojnë antitrupa që luftojnë shtatzanin e ardhshme, pra e sulmojnë. Kështu që për këtë arsye, bëhet analiza që është titri i imunizimit dhe bëhet një imunoglobulin, pra një injekcion, para, do me thënë, se të lindi bebi, nëse është e imunizuar nëna në analizën e gjakut. Që mos të ndodh aborti. Bravo, dhe që mos të ketë riskje, mos ta luftoj. Nëse janë atë njëjtin rezus? Jo, nuk ka problem nëse janë të njëjtin rezus. Është më pak, them. Jo, nuk ka risk fare, pra nëse babaj është rezus negativ, nuk krijohen antitrupa dhe nuk e luftojnë shtatzanin. Dhe kur bebi lind, i bëhet analiza e gjakut të bebit, të kësaj nëne që është rezus negativ. Nëse bebi del me rezusin e nënës, pra negativ, nuk i bëhet nënës imunoglobulina. Nëse bebi del me rezusin e babait, rezus pozitiv, nënës brenda 72 orësh i bëhet imunoglobulina që të shkoj të kapi këto antitrupat, t'i blokoj, jo për këtë shtatzani, por për shtatzani e ardhshme. Sa shumë pyetje kemi për këtë temë, po kemi kaluar kohën. Në rast se janë të dy pozitiv, nuk ka si problem, kam përshtypjen. Jo, nuk ka asnjë lloj problemi. Kjo është pjesë e mitit që me shumë të drejtë. Këtë e dëgjoj vazhdimisht. Nuk është se po e thoni ju këtu edhe. Kjo është pyetja që ma bëjnë zakonisht. Por ka vetëm këtë kujdesin për pjesën e rezusit negativ për të bërë këto procedurat. Por nuk ka asnjë lloj problemi. Informacioni është shumë i rëndësishëm, sepse të gjithë marrin indicjen për të shkuar dhe për të ndësë tjetheve, që nëse flitet kjo gjëja, diçka do
do të fiksohet edhe do të rritet ndërgjegjësimi dhe nuk do të kemi këto raste. As çiftet vetë nuk do ta vuajnë më këtë gjë. Është gjithmonë kënaqësi të dëgjosh. Ti do donim shumë që të ishte zgjatur më tej, po kemi të kaluar kohën sot kënaqësi edhe për mua. Shumë kënaqësi. Edhe kaq është mjaftueshëm që të japim këtë këshillën te doktoresha. E keni gjithë ide, gjeni, është specialiste. Edhe Krisa me Tirin, unë ju sugjeroj që para se ti mendoni të bëni këtë konsultën profesionale edhe për këshillat, për ushqimet, për të gjitha gjërat. Shumë kënaqësi. Unë kam bërë me kohë me doktoresën. Unë do ta bëj nëse kemi në plan ende, por sigurisht që kontrollet duhen, që janë shumë të domosdoshme. Shumë faleminderit doktoresha. Faleminderit. Erdhëm në fund e premte, nuk na besohet që erdhi e premtja, mezi po presim të shijojmë fundjavën. Pas pak kemi recetën, mos ta harrojmë recetën. Recetën e mirë. Se ishte alabet recete, sot jo për gjë. Anakonda, jo, që Aragosta. Aragosta, pasta me Aragosta. Pasta me anakonda, vetëm në zgjohë me MCN pas pak fundjavën. Shimi të